Unë e kismet me terapin tem, si kjo terapia jam. Zoti e lashtë këtë, këtë loçka. Edhe bëmi një ekip. Terapia jote së shpejti do ketë nevojë për terapi. O, zot. Vallaj. Pse edhe aty do kapesh? Da? O, aty do ndërhysh? Do vëmendje dhe aty në mes? Ku mëre? Mes marrëdhënies Dolçes dhe Edit. Terapia s'ka nevojë për terapi, se vetë terapia Ti është. po e përmend. Jo, ta më Pse përmend? A, ty bo me hi, Ja, e preki zoti ko mos e s'duhet. E përmeni. Po pse ti mendon se aq budallë jam? Ja, ja. Më marr me ata muhabete, me Jo, atë lloj jo. niveli? Jo, budallë, jo, po me pasi Jo, debat jo. ata jam i sigurt që ti Jo, do jo, As nuk e inshallah vuj nuk atë kruhet, jo, jo. Mos e, As mos nuk e, e vuj unë atë mos e gjë. ndroni, Jo, ta jemi tu, fare. tu u knaq, ta ma në punë mu prek, atë Po, jo mu kjo. prek ko dojt, veç sanët Deri personale. tash ka ndërhyn çdo temë që është bën shtëpi. Ama Qa- kam ndërhy qa- me vend, jo qa kështu sen nuk e prekem bën. te marrëdhëniet e tjerëve, se s'jam budalle Po unë. Nuk është pyet, jo ti je duke të As kuptu. te familjet, as te morali, as Mos te marrëdhëniet, as manipulo asnjë me gjë. mu, nuk e kisha për marrëdhënien në termin relacionin e tyne, por nëse këta kanë probleme, Eh. ti me siguri që mendimin tat ke qef me e dhon, a kupton? Po të kem hapësirë normalisht Normalisht po do të hapësirën ndihmoj ti edhe për mos mirë. pe pas e krijon vet. Hin si shtata e në si është në Unë, trabajtë. unë, unë veç një sen e di sigurt, me leje, S'ke që- leje. prej Edit po. S'ke. Duhet me Ed, kërku thuj jo. leje. Jo, mu s'më thot jo. Ah. Sa ai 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 e din qa, qa Ed pas ka shtim kurt maestro. Ja, e di unë kapacitetin e maestros. ajo qa që kalon gjurmë edhe vlerë këto, sa që edhe kur i thush mirë dita ose mirë mëngjesi, duhet me mirësinë maksimale me ato. Jam shumë dakord. E lene mo, do me thonë që se diçka me tentu mi tonë dikush, ajo nuk mundet me ndodhë. Unë nuk thash me i Ama thon hiç. diçka A je dhe Dolçes. bo me të thonë diçka keq, ti e nin veten fajtor. Bravo. Pse ke Pse, thonë? pse si ki fol ma mirë? Qashtë. Normal. Ajo e ka vulos respektin këto. Ajo e ka vulos. E ka ngul Edhe çizmen. Alba. A di si kur ajo çizmja ngur që i dan kufit. O racist. Ajo e ka vnu komën. Ja, veç bes preme racist mos i përdor me mu. As për lojnë, as unë Po nuk. ti ma përdore mu fjalën që pa racist. Çfarë thash unë? Integrant.